Kryeministri Edi Rama i ka dërguar për të firmosur Presidentit të Republikës Bajram Begaj, dekretin për krijimin e një ministrie të re, këtë herë duke bashkuar në një administratë publike dhe antikorrupsionin. Duke u prononcuar për antikorrupsionin, Rama thotë se është e udhës që politikat antikorrupsion të qeverisë të harmonizohen më mirë me ekzigjencat e procesit sfidues të negociatave me BE për të gjitha institucionet e vendit, si edhe me vetë shoqërinë civile e sipërmarrjen. Dhe për këtë Rama ka krijuar në kabinetin e tij qeveritar Ministrinë e Antikorrupsionit dhe Administratës Publike. Në krye të kësaj ministrie ka propozuar Adea Pirdenin. Ndërkohë që shteti ka organe të tjera si kontrolli i lartë i shtetit apo prokuroria speciale që kryejnë intensivisht këtë punë, krijimi i Ministrisë së Antikorrupsionit dhe Administratës Publike, sidoqoftë, më në fund e detyron kryeministrin të heqë dorë nga teoria e përgjegjësisë se prisit që nuk i sheh shokët që han dardha e fiq pas shpinës së tij e të thotë se përgjegjësia është individuale. Evropa ku jemi nisur kërkon nga një kryeministër përqendrim dhe prioritet të veçantë në luftën kundër korrupsionit dhe përmirësimin e administratës publike. Krijimi i kësaj ministrie të veçantë, më shumë se për të shërbyer thellimit të përpjekjeve në këto fusha për koordinimin më efektiv të masave kundër korrupsionit dhe përmirësimit të administratës, duket se është propozuar që këtë jetutje të përfshijë drejt për së drejti edhe kryeministrin ton në përgjegjësi ligjore. Tani ai duhet të harrojë frazën përgjegjësia është personale. Por, mos ka ndërmend të na thotë se përgjegjësia është e ministres së antikorrupsionit? Ngritja e një strukture të re si Ministria e Antikorrupsion nga ana e një kryeministri që ka gati gjysmën e kabinetit nën akuzë për korrupsion, mund të interpretohet edhe si një veprim që tenton të përshtjellojë përgjegjësitë mes ministrisë së tij dhe organizmave të tjera ligjisht zbatuese si KLSH-ja apo SPAK-u. Nëse Rama e çon nëpërmend këtë, më e pakta do të dëshmonte për një demagogji të pastër nga ana e tij për të justifikuar situatën katastrofike të korrupsionit në administratë. Gjithashtu, në një kontekst të tillë, krijimi i një ministrie antikorrupsion nga një kryeministër plotësisht përgjegjës për situatën flagrante mund të shihet edhe si një veprim i pasigurt dhe i dyshimt për t'ia përcjellë përgjegjësinë Adea Pirdenit, ministre së re të lindur në tetor 1983. Kjo pastaj mund të përshkallëzojë pikpamjet e kritikëve të tij dhe të cilësohet si një përpjekje tjetër për të shmangur përgjegjësinë individuale të vetë individit, kryeministrit Edi Rama.